E ne do të vazhdojmë tutje emisionin e mëngjesit. Ju kam paralajmëruar edhe në fillim të këtij emisionit se sot do të koncentrohemi në disa specifika të kuzhinës franceze. Përvojnë një shefi francez, i cili për të katërtën herë me radhë është në Kosovë, do ta shpalosim këtu. E të njëjtën kohë ky do të shpalosë edhe para nxënësve të shkollës profesionale Abdyl Frashi në Prishtinë në një trajnim traditor që do të jenë këshilla shumë të mirëseardhura, besoj, për nxënësit dhe kjo, me që është vizita e katërt, konsiderojmë se është vizitë shumë e rëndësishme. Shefin e kuzhinës franceze, profesorin Christophe Dovner, e kemi këtu në studio, mirëmëngjes dhe mirë se na ke ardhur. Natalie Richard Witton është asistente dhe bashkëautore e librit ABC-ja e kuzhinës, edhe Valon Ibraj nga ambasada franceze, që do të na shoqërojë, do të na ndihmojë në rastet e përkthim. Mirë se keni ardhur te juve. Ideja që shefin, profesorin e kemi për të katërtën herë me radhë në Kosovë, do të thotë se ka një lidhshmëri tashmë në kontinuitet me Kosovën, me që ka plasuar edhe projekte paraprake të cilat neve i kemi prezantuar në emisionet tona, por kjo që ne do të flasim, madomendja se është shumë e veçantë, me që shkollat profesionale kanë shumë nevojë për praktik, për trajnime të këtij lloji, e në të njëjtën kohë kur kemi parasysh se po sjellim një përvojë nga një shef shumë i famshëm e nga një kuzhinë shumë e famshme në botë, kuzhinën franceze. Elle dit que voilà, vous êtes pour la quatrième fois ici au Kosovo, ça veut dire que vous avez une liaison maintenant avec Kosovo. Qu'est-ce que vous en pensez? Et puis maintenant, ça va être très intéressant parce que vous travaillez avec un lycée, avec des élèves du lycée Abdyl Frashi. Qu'est-ce que vous pouvez nous dire plus de ça? Alors, on est ravis de venir à chaque fois au Kosovo. On est toujours très bien accueillis et on est là pour faire de la formation avec les étudiants en école hôtelière, restauration. Jemi gjithmonë shumë të mirë pritur kësaj radhe, ndërsa kësaj radhe jemi që të kemi një informacion, pra një trajnim në shkollën profesionale Abdyl Frashi këtu në Prishtinë. Ça nous permet aussi de parler français. Ça nous permet aussi de parler français. Oui. Au bout de la quatrième fois, on a rencontré plusieurs chefs. Donc, tu vois, par exemple, hier soir, on était chez Nana parce que, comme on se connaît, ça nous permet de nous promener, de découvrir des choses. Et là, la chose particulière qu'on fait cette fois, c'est que l'ambassade de France a offert à 30 élèves la possibilité de cours intensifs en français qui vont être reproduits en cuisine. Pra, thotë se cilin herë, çfarë ka këtu, shtaku me shefat ndryshëm këtu kosovar, kanë shkëmby përvojat e tyre, ndërsa ndrojmë ka qenë edhe në një darkë, në shefin në restorantin Nana, dhe ndërsa kjo është pak më interesante, sot, duke fillu domethënë formacionin në shkollën profesionale, pasi që i ka një 30 nxënës, të cilët paraprakisht kanë marrë kurse të gjuhës franceze në Aleancën Franceze të Prishtinës. Shumë bukur. Më intereson të di më në detaj se si do duket trajnimi, si do të zhvillohet, do të kenë mundësi ata praktikisht njoftohen apo vetëm teorikisht do të shpalosin këta informacionet të tyre rreth kuzhinës? Avec des élèves, vous voulez travailler, comment vous travaillez avec en pratique ou avec la théorie, ou comment ça va se passer cette fois? Alors, les étudiants ont eu la chance d'avoir des cours à l'Alliance française, donc où ils ont travaillé les recettes en français. Në zonësat provës paraprakisht i kanë shiku dhe i kanë punu, i kanë përgadit recetat cilat kanë me fillu me përgadit në Aleancën Franceze. Et à partir d'aujourd'hui, avec Christophe, on va revoir certains points de la recette, donc la partie théorie, et ensuite on va faire des démonstrations et on va les accompagner dans les gestes techniques et la réalisation des recettes. Gjithashtu, sa të ra me Kristofin, do t'jenë afër tyre, të bashkëpunojnë së bashku, të shohin së bashku recetat, çka ka me shtu ose çka ka me ek, dhe gjithashtu domethënë është teoria, po edhe praktika patjetër që do të jetë pjesë. Ce qui est important, c'est que les recettes qu'on va faire avec eux cet après-midi
à part un ou deux petits éléments qui sont un peu compliqués à trouver par ici, tout le reste est fait à partir de produits qu'on a achetés hier au Kosovo. Donc c'est pas... Çka është e rëndësishme në kësaj radhe, gjitha recetat, pra janë me produkte vendore, ka vetëm një ose dy produkte të cilat i kanë pru nga Franca. Po që ajo do më thonë është se të punohet, pra të përgatitën receta, po me produkte vendore të cilat i gjejmë këtu në Kosovë. Po shia do t'jetë vendore apo franceze? Le goût, ça va être français ou bien kosovar d'ici? Okay. Shia franceze. Mirë shumë. Me siguri këta i kanë njoft studentët edhe paraprakisht, pas kam pas rastin me i pa, ndoshta, apo jo? Jo. Nuk kam pas rastin me i pa, që me pas ndoj parametrë se sa ata kam prirë. Vous connaissez pas des élèves, pas encore, non? Vous n'avez pas travaillé avant, non? Jo, nuk kanë. Gjithçka mbetën më pa gjatë këtyre 3 ditëve, që neve ju përgëzojmë shumë për këtë iniciativë që keni ndërmarrë, me që ka nevojë vendi ynë të zhvillohet edhe në këtë drejtim, pse jo. Edhe pse kemi edhe një shef shumë. Merci beaucoup d'être ici, de travailler avec des enfants, parce que le lycée et les deux enfants ici d'école professionnelle, ils ont vraiment besoin de chefs qui connaissent un peu plus pour la cuisine, parce qu'ici c'est un peu difficile d'avoir de formation continue. C'est pour ça qu'on est revenu une 4e fois et qu'on espère revenir pour continuer à participer à la formation des élèves. Për ata pra janë ardhur për herën e 4 që në mënyrë që të vazhdojnë të dhojnë trajnime për nxënësit e shkollave profesionale këtu në Kosovë. Mirë shumë. Me që unë njoftuam me këtë pjesën e parë dhe ideja pse janë këta këtu sot, unë do të kaloj në diçka tjetër, jam shumë kurioze të kuptoj nga profesionistë të kësaj fushë ku flitet shumë për kuzhinën franceze se çfarë bën atë të veçantë me që konsiderohet se është ndër kuzhinat më të mira në botë. Maintenant on connaît bien voilà pourquoi vous êtes ici, mais maintenant on va passer quelque chose d'autre. Qu'est-ce que vous pouvez nous dire pour la cuisine française, le goût de la cuisine française, pourquoi c'est on peut dire spécial? Alors, c'est rigolo la question parce qu'on en a parlé hier au Swiss Diamond avec le chef qui lui est italien. Et en fait, on fait vendredi soir, on fait un repas à 4 mains là-bas. Et en fait, la cuisine française a de spécial qu'elle a su communiquer dans le monde entier parce qu'elle a codifié toutes ses recettes et on a pu très vite en parler. Après, le goût français, c'est essentiellement basé sur des sauces qui sont adaptés à chaque aliment avec lesquels on cuisine. Është interesante kjo fakti që dhe mbrëm kemi biseduar me një kuzhinier italian këtu i cili vepron dhe punon në Kosovë dhe kemi bisedu bashkë për shijet pra franceze, çka e kompleton thjesht në kuzhinën franceze, thotë se e kompleton të gjitha ato recetat e shumta që janë, po në fakt janë mund të jenë të njëjta me ato italiane, po në fakt janë sosat ato të cilat japin atë shijen e veçantë franceze. Kjo është specifika. Mirë shumë. Atëherë, me që minutat i kemi të limituar, unë po përpiqem të kaloj në për disa segmente shumë të rëndësishme, sepse jo shpesh herë na vjen rasti që të kemi mysafir të tillë këtu në studio, për të dhënë hapësirë që të flasim pak edhe për librin që këta kanë butu, ABC-ja e kuzhinës, ku jepën vërtet ABC-ja e kuzhinës drejt hapave të avancuar të saj, apo çka konkretisht shërben ajo? Maintenant, est-ce qu'on peut parler un peu des livres? On n'a pas beaucoup de temps, comme ça on va passer, parce qu'on connaît bien... Vous avez écrit un livre ensemble, et puis est-ce que vous pouvez nous dire un peu plus par rapport à ça, par rapport au livre? Donc on a réalisé ce livre avec Christophe, lui en tant que professeur, enseignant, et moi en tant qu'élève. Pra kemi realizu këtë libër në Kristofin cilësinë e profesorit, ndërsa kjo ka qenë një nxënësja. Pour passer un CAP de cuisine. Donc c'est un diplôme français qui se fait normalement en 2 ans et qu'on peut faire en une année. Pra libri domethënë është edhe një lloj trajnimi, të cilit pasi ta kalon atë libër, që merr 2 vjet, ndërsa Natalin këtë rast e ka kaluar për 1 vit, edhe domethënë je e kualifikuar për Donc Christophe m'a coaché et on a pu voir justement toutes les interrogations que j'avais sur certaines recettes où lui, il y avait des choses qui lui paraissaient être une évidence. Et on a pu vraiment personnaliser et détailler complètement ce livre et aussi à l'aide de pas à pas en photo.
Pra të gjithë, për mënej në cilësinë e profesorit Kristofi dhe Natali në cilësinë e nxënës kam punu edhe kam punu së bashku për ndo këmbja, për travaje, për Natali, në gjatë një viti kanë punu, dhe më thonë që më nëzirë më të mirën e këti librit. Natali gjithësësi, dhe më thonë i ka pas ato pikpytjet e veta, edhe i kanë dimu shumë, dhe për këtë arsye, në këtë rast, ku shkojnë për mëndoj jam bashkë një. Ndërka që hapat të tjerë drejt avancimit të kuzhinës, konsideroj se varet nga kuzhinjerë të veçantë, me që se cili shef kuzhine e ka dhe shien e vetë të veçantë që mund të ndërtoj dhe të plasoj në për recetat të tjere. Quoi maintenant pour la cuisine? Parce que chaque chef il a son recette et puis qu'est-ce qu'on peut faire de plus? C'est-à-dire en cuisine? C'est-à-dire, oui, ouais, alors chaque chef a sa recette, oui, mais c'est toujours sur les mêmes bases techniques de cuisine française. Donc on peut jouer comme, c'est exactement comme l'alphabet, il y a eu plein de livres qui sont écrits, mais on peut continuer à écrire. On n'invente pas les mots, mais on les met ensemble différemment. Secili shef pra i ka ato recetën e njëjtë, recetat e ndryshme, por teknika është e njëjtë. Teknika për me atë deri te produkti, deri te ushqimi, atëherë është e njëjta. Okej, nga kjo bisedë edhe në përditshmëri mund të themi se kuzhina është diçka shumë e veçantë, me që ne takohemi 3 herë gjatë ditës me të, eventualisht 2 herë. Edhe nisur nga kjo më intereson të di nga këta dy profesionistë se sa kohë nevojitet për të bërë një kuzhinier shumë i mirë. On sait bien que la cuisine est très importante parce qu'on passe 3 fois par jour à la table. Et puis la question est combien il faut se préparer pour être un bon cuisinier, un chef de cuisine. On n'a jamais fini de se préparer. Je crois que c'est toute sa vie en fait. Ouais, c'est ça, toute sa vie. Au bout, allez, il faut 10-15 ans pour connaître ses bases à peu près correctement, mais on apprend tout le temps. Po mënej mësohet gjatë gjithë jetës mësohet, por që do më thonë 10 deri në 15 me mësu tamam për me teknikat edhe për me qenë. Ndërsa normal që ajo vazhdon edhe në gjithë jetën duhet të mësosh pasi që ka gjëra të reja për të. E pa kufishme, me që dhe shiet tona e pa kufi dhe apetitet tona për të ushqy. Oui, parce que les goûts sont différents et puis voilà, c'est pour ça il faut continuer. Tout le temps, mais quand on vient ici par exemple, la première chose qu'on a découvert un peu particulière pour nous, c'était les poivrons sur du ajvar. Ça, on ne sait pas le faire en France. En tout cas, nous, on ne fait pas ça. Donc, hera par kur në ardhur këtu, që i ka bërë përshtypje, për shembull, kanë qenë specat, ajvari, edhe për shembull është një produkt që në Francë nuk munden me bërë, se nuk e bojnë. Donc, quand tu reviens chez toi en France, tu dis tiens, ça c'était bon, mais moi je fais aussi avec ça, je vais peut-être pouvoir mélanger les deux, faire une sauce qui va très bien aller avec le poulet basquez, qui est normalement avec des poivrons, des choses comme ça, et tu t'envoies comme ça. Për shembull, kur vjen këtu, e merr një recept, edhe e merr për shembull një produkt më tepër që është ajvari ose e përzin me diçka tjetër, me një sos tjetër, edhe mundet me u formu një sos e mirë në këtë rast për pulë. Okej, shumë mirë. Veç një specifike kuptuam nga profesori se çfarë ka bërë përshtypje sa i përket kuzhinës tonë, që besoj se këta kanë provu edhe domethënë recetat cilat ne i punojmë edhe konsiderohen se recetat tona tradicionale, por ku do ta vën këta theksin prap, cila është ajo shije cilën e kanë provu dhe ju ka pëlqyer shumë sa i përket kuzhinës. Jusqu'à maintenant, parce que c'est la 4e fois que vous êtes ici, vous avez goûté pas mal de recettes ici kosovares, mais où vous dites, voilà, c'est ça que j'aime bien, c'est la recette kosovare que je préfère. Ça va pas marcher parce que pour vous, ça va être très bizarre. S'ka me fonctionnu mirë, sepse për neve do t'jetë shumë e çuditshme, që ako me c'est... Alors, on va pas citer les lieux, mais là où on était hier soir, il y a une préparation de viande hachée, c'est comme le kebab. Et nous, on n'a pas ça du tout en France. Et vraiment, c'est intéressant parce qu'on en a mangé dans 2 endroits différents. Les bases sont les mêmes. Après, c'est sur les épices, les assaisonnements que ça change. Et voilà, c'est très intéressant de voir qu'avec quelque chose d'assez simple en réalité, on arrive à avoir une palette de goûts comme ça et des choses étonnantes, quoi. Donc voilà, pour nous, c'est le kebab, mais
Ça va vous faire marrer. Ka gjëra të mira, tani po mvaret edhe mënyra e përgatitjes, pra teknikat e ushqimit. Ndromi ishim në një restoran, në fakt në 2 vende, edhe baza ishte e njëjtë, rapa i mishit, kebabave, por që domethënë shija ishin ndryshme për arsye të sosave dhe të ndryshme që i përdorin këtu në Kosovë. Parce qu'on a eu de très très bons dîners dans des hôtels ou des restaurants ici. Maintenant, la cuisine qui est pratiquée, elle est internationale. Donc à chaque fois, on a quelque chose qui nous ramène à des vraies connaissances de cuisine française sur une sauce, sur une cuisson, sur des choses comme ça. Alors que sur le kebab, il n'y a rien, quoi. Pour nous, c'est nouveau. Kemi provu shumë kuzhina, hotele këtu gjatë kohës sa që ndrojnë në Kosovë, pra mund të themi që edhe Kosova ka një kuzhinë internacionale, po që në këtë rast pra mishi që vapa aty e kanë një ndjesi të veçantë që nuk e kanë produktet e tjera në Francë. Sa mirë që s'na përmeni flinë dhe s'pikat me lëngë. On n'a pas parlé pour fli, parce qu'ici... Alors, parce qu'ici, il y a beaucoup... ouais, moi j'ai mangé plusieurs fois. Et ça restera le kebab quand même. Ok, po mund ta kuptojmë shihen, afërsisht ka e keni të koncentruar. E filluam bisedën me trajnimin që do të nis sot me nxënësit e shkollës Abdyl Frashëri, edhe një pyetje të fundit sepse shumë pata dëshirë që po shtrohet në këtë kontekst ky trajnim. Ndoshta ambasada franceze, ndoshta vetë iniciativa e tyre kanë ndonjë plan konkret që studentët të cilët tregojnë të mirë në këtë trajtim të mund të shkojnë në një përbojë më afatgjate në Francë apo ka diçka në këtë drejtim? Si on parle toujours pour la formation, c'est très bien qu'on va continuer à faire avec nous, avec l'ambassade de France, mais c'est quoi après? Est-ce qu'il peut y avoir des formations des élèves qui vont venir en France pour formation? Comment ça va se passer après? Alors, en fait, on est en train de travailler avec le ministère de l'Éducation. Et l'idée, le Kosovo est éligible Erasmus. L'idée, c'est en 2020-2021 de permettre à des étudiants kosovars de venir dans notre école pour apprendre la cuisine pendant quelques jours, quelques semaines. C'est en cours, on est en train de travailler. Është një projekt pak më i gjonë, na jemi në bashkëpunim edhe me Ministrinë e Arsimit të Kosovë, pra pasi që tani edhe jemi pjesë e Erasmusit, në vitin 2020-2021, është në paraparë që disa nga nxënësat, pra domethënë të shkojnë në Francë, dhe të shkëmbejnë përvojat në kuzhinë, pra në shkollën ku është profesor. Që edhe neve mbetemi me pasë si po funksionon tutje projekti, për të njoftuar edhe ne dhe shikuesit edhe gjithë ata që janë të interesuar se si do të vaj ky projekt. Unë ju falenderoj shumë për kohën që keni ndalë sot për neve, vetëm suksese në projektet që keni përpara. Merci que vous faites ça pour le Kosovo et puis on va rester, vous revenez pour nous montrer comment ça... Merci de nous avoir reçus. Faleminderit shumë për... Et on reviendra avec grand plaisir, oui. Më së ndëruar ka të saj përket kësaj bisede.